Situata më e komentuar e orëve të fundit është pa diskutim ajo e Luis Eilit. Diçka për të thënë në lidhje me këtë e kanë edhe prindrit e moderatores Chiara Tito, të cilës Luisi i bëri fillimisht trofimin. Prindrit e Chiara Titos kanë komentuar situatën e ndodhur këtë ditë, por ata nuk kanë lënë jashtë vëmendjes edhe raportet mes vajzës së tyre dhe Luis Eilit. Teksa kanë analizuar lojën e Luisit dhe Chiaras, baba i Chiaras u shpreh se bija duhet të ishte treguar e prerë në momentin e parë që mori vesh gënjeshtrën e Luisit. Pasi si pas ti, ky i fundit është të treguar cinik. Duke përshëndetur moderatoren që arriti të menaxhonte këtë situatë, baba i Chiaras u shpreh se Chiara është kjo që është. Ata janë të kushtëzuar nga të drejtat personale. I mungon privatësia. Chiara ka nevojë të rrijë vetëm. Me thënë të drejtën, unë shokova e besova, më vinte keq për Chiarën. Luisi e fitoi krejt besimin e Chiarës. Ai është një lojtar shumë i fortë, por duhet të ketë kujdes. Se këmbën gulljen nga cinizmi e ndan një vije holl, tha i mu duk cinik. Chiara mu duk pak e egzageruar, duhet të ishte e prerë që në fillim, shtoi ndër të tjera i ati i Chiarës. Ndërsa joma e Chiarës është të shprehur, ne u shqetësuam jashtë zakonisht me thënë të drejtën për Luisin, nuk u fokusuam shumë në marrëdhënien mes tyre. Menduam që Chiara të hiqte dorë që djen nga lekët për të ndihmuar Luisin. Këta rrin deri në 3-4 të mëngjesit dhe ne bashkë me ta, por ata flin deri në 12 ndërsa ne duhet të ikim në punë. Mua më prek më shumë kur lexoj sharjet për Chiarën në rrjetet sociale. Ajo nuk i meriton.